Qa pasuria jeme? Që ta jonë? Që ta edhe një 100 e ca, e 1000 e ca euro i kam të zysha, edhe një 300 euro në TikTok. Që kjo pasuria jeme, mos kam që me u. Fëmijë s'kam, gru s'kam, Ja pas ka non marrë pap zysha, jam supa mu. 1000 e sa euro. Po shoh sa, unë s'kam që me u, po vlla, Por s'kam ditë as mos shtëpi, pjesë sa ka as të blek, por pasuri, ditë as na gjë. shave kari, s'ka me dhon leko ka, ka me ty pyet me Po po të pys, Na po shave të pys kari. çfarë halle ke? Jo, halli jem, asha kupton, unë du me kalu mirë, kush mos mbijem qas, unë ja shi motrën bjerë pidh, i kam thonë jetë si pirdhu. Ba ate sponin një djega, e djegi edhe këtë Belgjikën, e djegi këtë shtetit, i shi motrën pidh. Shka e bëm ka Ti bjen ti njerëzin çaf pa patër aty kush. Ku i kam ram qafë? Thujt një mu ku i kam ram qafë? A më kanë që të për ditë me live hub më kanë? Avash, avash, kur hin në live me Rasimin e fol për Samin që që ka paguar Ronin, s'ju bjen ti dy personave në qafë? Jo, ka thonë vete e ka pagu, tha, e ka pagu Sami. Ai tha, që se ka pagu Sami, Sami edhe të përgjigjet, thash për të përgjigjet në tjetër vend, se s'del del për drejt. Ai tha, unë s'thash gjë se ka pagu Sami, se ç'punë kam unë me ty, se ty unë kam thonë që të kam deklaru, ti s'ke deklaru gjë, më ka dhënë 23.000 euro. Mi ke dhënë, vlla, të jam mirënjohës. Sikur të dhënë këtë vëlla lloj varikaristi, paktën mu prej burgut kam dal, faleminderit, zoti ta bë marr, a kupton se i ke dhënë njëri se ka vujt, ka bë 12 vjet burg, i ke dhënë lloj lloj rrëpshimash se s'kan bën një ditë burg. E ta kanë shajt familjen direkt mas i dite. Sa djali mirë je bë? Jo, jam djali mirë, unë zemrën që kam unë, unë ta le jetën që ty, a kupton mu më dhon, a kupton një gjë më të vogël ta di për njerëz gjithë jetën, me më thon hajde se ta shkojnë e vrit na vritem. Se unë a kupton që shtu kam le gjithë jetën, a kupton me vujtje do më shkoj gjithë jeta. E kam thonë unë si me lek, si pa lek i njëjti jam, nuk hyj vetë jam shef, unë jam me kam tokë. Unë mund të bëhem miliarder, unë kurrë nuk ja hup respektin njerëzve. Po aty në fol të vërtetën në herë ti. Për qa? Kur fol kështu, aty në fol të vërtetën. Po ma të vërtetë mo, tash ti e kupto vetë bu, se me kon mos të fol të vërtetën, nuk mos kishin njek njerëz, me kon mashtrues, dallavere gji, dy fytyrësh. Njerëzit njekin ty që shan, jo Thuj që mu, e për fol qa të vërtetën. dush, unë ta pranoj që tu edhe të mirën edhe të keqen. Unë e pranoj o vlla, unë dem i drejt për drejt, unë ta them po që kjo është edhe pikë muhabeti. Unë me kon s'kisha thonë mi ki thonë 23.000 euro, se kisha unë asha vetën, si e kanë to, se i morin paret, edhe bëjnë si pidha nane, i bën shtëpi aty, e ke rresen edhe bëjnë se ku i kanë të vetat, se i di unë këtë muhabetet. Unë thom o vlla, ma ki ble që atë kerre kam pritë në Shqipëni. Po pse të dhanë E ka. ato 20.000 euro? Pse të dhanë ato 20 Mi dhe Sa për po respekt, Për kam sa dhe e prit ke dhënë, për burgu. sa e ke dhënë 20 sa mijë euro, kot me e ditë. Për Italie, po ky e dim pse e kanë dhënë. Për Italie. Po për Italia, të kanë ardhur lek për Italie. O, se di unë ku i kanë ardhur, mi ke qu me PayPal o vlla, po mi ke dhënë për respekt se kam dalë prej burgut, e jo pshat vegjël. Ti mi ke dhënë mu se kam dalë prej burgut, ke thënë jam të ta dhënë, a kupton për respekt, ti ke një mu lloj njerëz, ke dalë prej burgut, ka ardhur keq. A është ashtu? Nuk është ashtu. Po What? qysh është? E ku i kam ra ku ju për What? ty ja? What? Po qysh më thuj ti mu qysh është, para se palim ç'është skurati, ha. Po rri herë për burri sekondë, ban ditë mos. Pasi ka lema, si 25 vjeç i shifsha rap, dhe jam 31, po kam po 12 vjet Po burg. kari, po Rri më se ka doni ja ja fut karin më shpu. parë. Po mirë më por se ky mund të ajo që du se më ke tarë me plan o bish. Ka ardhur edhe me plan, ky ku piu se çfarë plani ka ky, se po është varikaristi. Jo, nuk Në dragu. në në me A pra, unë e kam deklaru vetë, më kanë se kisha thonë, ose më ka thonë kaq lek ky. A ku mos kisha afar mua bleti, më ka thonë 23.000 euro, mi ka thonë, mi ka shu herë, kaq i herë, aq dy herëshe. Mi ka thonë si ka ardhur keq se kam dalë prej burgut. Edhe Viktori ka një ka shajt, ka thonë thuj Viktorit, po pa të mundësi, kam thonë po të unë, ti fole, i kam fol Viktorit, Viktori ka thonë se shaj ma. A është ashtu ma beti? Zoti kryeministër Didi, a ka mundësi më na shpjegu përse ka marrë 23.000 euro, të lutem? Jo ta shiti mu thu ç'a dush, po ti në qoftë se ti ke me rrejt, atëherë kam u bëj keq me ty. Bandit, a? Në qoftë se ti rren, ti ki mu bo, kam u bë unë i keq me ty, se o qështu është e vërteta. Mi ki dhon, ki thonë për Viktorin mos më hyj me më shajt, me më bosat të më shajt, kam hy kam thonë Viktorit mos e shaj. Kam thonë nuk Po ku shaj, ja më kari ki për thonë që si ta Viktorin, lek se ki dal prej burgut. Ke e ka fol ti? Ku ja kari për Viktorin? Viktorit ja shi rob pill ky më burr. Ti, Okej, ai- më ai- okej, se ti nuk a ke të shpërkoje pi- për kërkën, a se ke ti të ke pi parë, o lagja, a bish. ke të pi raki? Kush? Mu do që ishe të pi një lang, jo alkohol. Jo, nuk pi as i dhe langu në vlla, unë jam mesull, unë as pi as duhan, vetëm ujë e kafe piju në Florin. Vetëm po ma hedhën në gotë pa di gjë. A e ke ndru numrin e telefonit ta? O Kris, o Kris, ndrejo, e o Kris, ta jesh këtu. Hiqe u shitën rëp shiva komentet, hiqe ja u shiva motrat. Hiqe komentet, si ja u shiva familjen. Ma. Hiqe komentet, bllokojo komplet. A e ke ndru numrin e telefonit a? Jo, e kam ndru atë, s'e kam mo, atë Shqipnis. Ani, çona, çona numrin e ri. Sa që jo numrin e ri. Se ma lypi edhe Aruni, s'e di a ka lypë për ty, apo s'e di. Tash, ça ki me fol, fol që tu, mu mos më zirë të më zirë mu këtë muhabet e kohë, se ti mu më thush kam marrë 23.000 euro i ke vra filonin. A kupton? Ti mu thush që dush, po vërteta që shtu a konë. E unë e kam thonë vetë, se ti s'më ke thonë mua, bish. Ti s'më ke thonë mua, kupton? Në i gjo, për shembull, nëse po t'jep qëto lek, a ku di gjo unë edhe kema, kam ata përnem. Unë thjesht e përnem a vetë. S'ke përnem gjo deri më sot di. Mi ke dhonë vëlla se ke, i ke dhonë lloj njëri, më dhe edhe mu ta rujt zoti familjen, ta prift zoti marr gjithë jetën, e ta di sërp të motrat. Ke bo shumë mirë në TikTok. Robt e motrat këtë kanë shku bam vetëm të shikoj djalë që tu se kam dalë prej burgut, jam djalë i vujtëm, edhe jam djalë i drejtë, të shikoj që tu ta di zoti. Të qita tjerë të robt e motrat ta di zoti hiç, ta ta them çto. E ka bon se një ditë zoti, kjo fire. E ka bon ka e ka bon për mm, arsye personale kisha gjë. Nuk e di se ky ka nimu, jo se ky ka nimu edhe njerëz s'munën, me thon drejtë. Ne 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 njerëz të smunën diçka tjetër, po flasim për ju, po. se ju ka dhënë lek juve. Mirë vëlla, ky ka dhënë ku i ka dhënë, i ka dhënë për punë të veta, unë për veten shoku mi ka dhënë, çato e kam dal vetë e kam thonë se më ka dhënë që kaq lek. Nuk t'i kom dhënë unë, t'i kom çu lek që njerëzit kanë dash me t'i çu. Nuk e di, po mu më kanë ardhur prej teje, se kush mi ka dhënë, respekt, unë prej teje ty ta di faleminderit. Gjithsesi o Sam të rrit zoti, unë s'më bë me hyn bëj bë show sena, kupton? Ta prift zoti marr o zoti inshallah ta si gjithë. S'po du me fol, s'po du me fol unë këtu. Çoma numrin e telefonit. Pafshin gjithë të mirat në këtë jetë, kurrë mos pafsh keq me sy, o zot u bafsh 100 vjeç, e të shtofshin atë lek, i rujt zoti çka ke për zemër, për meje respekt, s'kam asnjë gjë me ty, kush ka me mua vlla, të vina, kupton, unë që të unë keni tanë ditën tek punë, unë s'kam çka me hup vlla. Unë a kupton kam le sy fëmijë, kam vujt, e deri që të mosh 31 vjeç gati jam me thinja, kam hyrë në burg fëmijë, pa thinja, pa mjekër, jam bë me thinja, me mjekër, e nuk më intereson ish, që tash kam dalë prej burgu 3 muaj kam. Me mjekër jam hala në burg, si se kish jam jashtë. As ma ka, as për guq, as për pill motër, ja u qi motrën në pill, shkoj e gjej një hekër, si i kam ja 2000 euro, e blej ja u qi motrën në pill tek pull, ju shkoj ja u qi motrën në birë pillit. Kush do që të jetë. Unë o shok nuk pëlqen fama shumë mu. Mu më pëlqen me kon mirë me njerëzit, me pas një sam, një shok mirë, një bandit i dikan, a kupton me kalu bukur, me e pi kafe me ta, mu ndje mirë, s'më shijon mu, a kupton me pas lek shumë gjana, ku di gjon, se unë kam le fukara, fukara të vdes. personale afare, se kjo të bon shaka, mos e ka le personale. Jo, jo, po se tha Sami, ma tha këtë çka ka ky besimi kuqi. Kjo ka bosh. E kam futur në live se më ka ardhur keq. Ora, ka bosh shaka se edhe e ke di Kam thënë njerëz në burg, Se njerëz që më kanë respektu, mu kanë gjetë me lek, më kanë thënë mos e fut atë varikar se asnjë s'e ka fut. Unë kam e kam pas objektiv se më kanë thënë këtë dhe kur kam dalë mos e fut, e kam fut në live, pa ishte djalë legend, e kam fut prapë edhe çto kohët e fundit, kam ba mu, kam marrë në Barcelonë, kam marrë në Barcelonë. Okay. Hajde merr kaq, ku më ke, çtu ke. Ke se në Paris. Ke respekt apo le kryeministrin ditë të flasin tash, të marrin fjalimin. Se është punë kryeministri, tash do foli unë, respekt se kjo është mosh kalu babën tem, nasha ose mosha babës tem, respekt, po ku janë sa gjona me folën të foli vëlla se unë s'pys babën tem rrëpte motrat. Ka një kohë, një vit, ka një se vite se vu me mu, ka një jetë edhe nëna eme e si pys. I tha mos më bini ma telefon as mos më shkruani. Po puna është, jo me më thonë mu Gucci, a kupton se s'më haleshi mu për Gucci. Do të më e kuptu tash një do sene. Unë hina me të veta kina e hedh me mua me Aronin. Jo, as i has kam as me ty as me Aronin. Me Aronin jam bujqni tanë jetën, kam respekt po, madh. E do kuptu ti më ki respektu, ta rujt zoti familjen, s'kam as i gjë. As i sen s'kam, a kupton, unë jam në hallat e mia, vëlla, kam problemet e mia. Nuk di gjë se s'do të me dal me hy me fol këtu, se me hy me fol këtu, a kupton njerëzit që ka ish duan bëjnë screen record e gjona. E di mos si si ashtu, pak mu shpreh këtu direkt ta bëj të madhe. Unë kam hallat e mia, vëlla, a kupton, jam sikletet e mia, nuk di gjë ku kam kryer. U kryu, Për me je i respektuar, a kupton, faleminderit se më keni mund ta rujt zoti familjen. S'po të kërkoj, po të them atje e pa më nimon, më bë si pidh ropsha si bëjnë ta, apo ma blej shtëpi, apo ma blej një kar, apo ma blej një bë. Numrin ta çoj unë pa marak, a kupton më roni, kam qenë bujqni, e kam shojt për i tjerëve, ja qifsha motra, se shumicën e shqiptarëve për i tjerëve e kam shojt, kam qenë në burg, kam qenë i ngarkum psikologjikisht, kam bë gabimet e mia, e kam shojt Aronin, a burr më ka fal, a kupton jam një ka pas nuku, s'ta ka pas nuku shkruar në krye fare ku ke shojt, ha? Fiks. Jo, jo, po kam bë gabim, thash, kush ma ka vu edhe, edhe më edhe më mreo shoku jam. Ty kam bë gabim. Ka jon takon. Se vetë kam gangër byth, as si puna pijes, kam pi thuti, e kur të gabim policia më fal se pive, ke pi për qefin tat, jo mi bë dam tjetri, s'ka taksira tjetri. Bandit Aron, shifemi, ciao. Hajt, rujt zoti. Dhe shë sa serioz o kar, se i ka, i ka maru shishet e vojnë, duhet, ka, i ka porosit shishet tjera. Ale na por vari ka ti e qi motrën në burr tash. O bisha, ku di ça objektivi ka ardhë, dhe thot kam dhënë lek për si gjë. Tu bëjnë screen record njerëz kujtojnë se unë kam bërë gjujtje, ku di unë vrasje A për do të. të thënë drejtën e bish, për sa ka ardhë. Robt e mota për me me bë me ta me u tall pak robt. Sa tjetër. Mo ta me Mo mua. më bën shaka me hap një skem, po rob. Pa gjambër bisha, O, do të bandit. mu ka respektuar plak. O, bandit. 23000 euro sot më jep vëllai mi pas. O bandit, e, që të thonë, për zotin tonë fare fisi s'ti bën 23.000 euro, mua s'ty. Po jo mër bishë, s'ka njeru një njerëz të fisit Është- them s'ka një mu. është- Është e drejtë si mas teje, për shembull, masi hash bukën me i përmys kupën, se njashtu i Ara mo të.